Sali Berisha publikon foton dhe jep lajmin e trisht, demokrati flakt do të na mungoj për gjithmonë. Ditën e djeshme është ndar nga jeta mundësi Artur Kreka, ish kampion i klubit të Skënderbeut. Ish kryeministri Sali Berisha shkruan se ai ishte një nga demokratët e parë dhe më të përkushtuar për degën e Partisë Demokratike Korç. Berisha shkruan, ngushëllim, një kampion dhe demokrati flakt do të na mungoj për gjithmonë. Artur Kreka nuk është më. Miq, sot u nda nga jeta Artur Kreka, pishtari i demokracisë, një ndër demokratët e parë dhe të përkushtuar që bëri gjithçka për degën e Partisë Demokratike Korç. Ai ishte gjithashtu kryetar i shoqatës 20 shkurti në Korç, por edhe ish kampion i kombëtar për shumë vite në mundje klasike. Mirënjohje të thellë për kontributin e Arturit dhe ngushëllimet më të ndjera familjes, miqve të tij. Ngushëllime.